Jam në studio me Zojën Elisa Spiropali, është ministre e shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Mirë se erdhët në studio. Ne si që u kemi këtu. Mirë se u gjej. Kemi zhvilluar disa biseda në faktur para 30 qershorit, por tani është biseda e parë që bëjmë mbas zgjedhjeve apo votimeve të 30 qershorit. Do doja impresionin tuaj si dolët nga këto zgjedhje? Për, në opinionin tuaj, përveç shifrave që ne ndjekim në KQZ, sipas Partisë Socialiste, Shqipëria doli më e fortë. Dhe ky është lajmi i mirë. Fitoi shteti ligjor, fitoi kushtetuta, fituan shqiptarët, fitoi Shqipëria. Dhe fitoi imazhi i saj. Përfituroni të kundërtën. Sikur Shqipëria, ashtu siç pat paralajmëruar në fakt opozita e rrugës, të mos kishte qenë e zonja të organizonte zgjedhje dhe të ruante rendin. E përfytyroni se që imazh do kishte tashmë Shqipëria në, jo vetëm në mediat e botës, po në gjitha kancelarit e botës. Do ishte një shtet që në mes të Europës nuk organizon do të zgjedhje dhe nuk ruan do të rendin. Pra, 1914, vitin mbrapsht. E paralajmëruan, e propozuan, e ideuan, e planifikuan, po falë të gjithë faktorve pozitiv që u bën bashkë për të ruajtur Shqipërinë, duke përfshirë këtu dhe partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, Shqipëria fitoi. Dakor, megjithatë, ju thonë Shqipëria fitoi, por përballë keni opozitën edhe presidentin e Republikës, të cilët nuk e njohin datën 30 si datës zgjedhjeve vendore. Partia Demokratike janë ende kryetar të bashkive të djathta, të cilët deklarojnë që datën 12 nuk do të dorëzojnë detyrën, sepse Presidenti i Republikës ka dekretuar datën 13 tetor si pas tyre për zgjedhjet lokale, ndërkohë që është vetë Presidenti i Republikës i cili mbron qëndrimin e dekretit të tij të fundit. Çfarë situate politike krijon ky polarizim? Fakt mua më vjen shumë keq për kryetarët e djath të bashkive. E them shumë sinqerisht këtë, sepse partia e tyre, dhe Lulzim Basha, i ka detyruar të dalin nga gara, të braktisin qytetarët që i kanë votuar apo mund t'i votonin, dhe të lënë në rrugë elektoratin e djathtë. Mendoj se përgjigjet për të gjitha arsyet, ata duhet t'i kërkojnë në derën e Lulzim Bashës. Dakor, me gjitha të ka një qëndrim, si që thash, presidenti dhe opozita kundër zgjedhjeve që ju bëtë. Si do ta përballoni, si do ta menaxhoni ju këtë marrëdhënie? Që presidenti është kundër. Presidenti në fakt i vuri zjarrin institucional dhe kushtetus zgjedhjeve të 30 qershorit. Tentoi me të gjitha mënyrat përmes një akti antikushtetus të zhdekretimit, pa njohur në asnjë vend botës, të bëhej pjesë e skenarit të kopshëm për të shkatruar zgjedhjet e 30 qershorit. Nuk jam rriti. Është qartazi i anshëm, nuk përfaqëson unitetin kombëtar, është tashmë mund të themi drejtuesi i opozitës rrugës. Dhe opozita rrugës e ka selin në presidencë. Dakor, ju kërkoni ta shkarkoni presidentin, ju do të ngrini një komision hetimor për shkarkimin e tij, natyrisht do të jetë gjykata kushtetuese e cila do të vendosë kur ajo të ndërtohet, të ngrihet pra për fatin e presidentit të Republikës, por si u duket kjo marrëdhënie, si u duket skena politike me një marrëdhënie kaq të ngarkuar president, ekzekutiv, president, parlament, duke pasur parasysh që ju keni dhe shumicën në parlament, sa mund të vazhdojë kjo situatë politike e tillë? Është një krizë e cila nga dita në ditë thellohet dhe më tej. Ne nuk e kemi në dorë agendën dhe kalendarin e opozitës. Nuk mund të kontrollojmë aksionin e tyre politik. Kjo do varet nga koha që do i duhet opozitës për të reflektuar mbi atë që duhet bëj për të ardhmen e saj. Në rast se opozita e rrugës, në këtë rast Partia Demokratike, vazhdon t'i besoj verptasi një politike e cila e kanë nxjerr krejtësisht nga institucionet,
nuk kanë më asnjë këshilltar, nuk kanë asnjë kryetar bashkie, nuk kanë asnjë deputet, nuk kanë asnjë përfaqësim politik. Ju flas për presidentin, e lëm. Edhe me presidentin do merrem. Pra, kanë dalë në rrugë, sa më shpejt kuptojnë që kanë nevojë për një reflektim të menjëhershëm mbi aksionin e dështuar opozitar, që mund t'i shërbejë vetëm një apo dy personave për të mbajtur ndezur zjarrin e konfliktit politik. Kush janë këta një dhe dy persona? Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Po pse, si Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta. Po pse, nuk ka nevojë. Për çfarë arsye? Arsyet janë të shumta, por mund të përkufizohen në tre shtylla kryesore. Frik nga drejtësia, frik nga zgjedhjet, për shkak të rezultateve të pritshme, dhe frik nga Europa. Procesi integrimit në Europë nuk është një proces formal, është një proces i cili kalon për mes disa hapa shumë të rëndësishëm. Dhe reforma në drejtësi është kyçe në procesin e integrimit. Unë nuk e di se sa e justifikuar është frika e tyre, përsa i përket reformës në drejtësi, por ama qartas i duket që reforma në drejtësi i kanë nxjerrë nga binarët. Ndoshta ata e dinë se që kanë bërë. Ne nuk mund të gjykojmë mbi frikrat e tyre, sa racionale apo irracionale janë. Ndoshta institucionet e reja të drejtësisë. E thanë sot përfaqësuesit të MN-s që reforma në drejtësi është një proces që është tërësisht i monitoruar dhe i kontrolluar nga partnerët tanë. Dhe nëse ju mendoni, ashtu si presidenti i Republikës, që të gjithë ambasadorët në vend, të gjithë përfaqësuesit këtu, delegacioni i BE-s, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Departamenti i Shtetit, të gjithë që kanë të kapur nga një rrjet i padukshëm sorosian, apo nga një rrjet konspirativ i Edi Ramës për të marrë në dorëzim kështjellën e drejtësisë këtu, atëherë kemi të bëjmë me një situatë paranoje. Kjo është paranoje, kjo nuk është politikë. Politika do ishte që ata t'i kthehen institucioneve, të ulen në tryeza, të diskutojnë. Nuk mund të jetë arsyeshme që të gjitha këto forca, të gjitha ambasadorë, këta partnerë, të cilët e shpëtuan Shqipërinë në 30 qershor, sigurisht bashkuar me vullnetin ton për të ruajtur rendin në vend, që kanë ata që duan të vënë zjarrin Shqipërisë dhe këta që kishin në dorë flakën Molotovin, zjarrin flakadanët dhe me këto kërcënonin qytetarët, mbani mend mos u afronin që nga devotimi do ju pengojmë, do gjën KZZ, këta janë shpëtimtarët. Dhe presidenti i Republikës bëri pikrisht këtë, u kërkoi shqiptarëve në deklaratë përshtyp të zgjedhin midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe personit të tij dhe familjes tij politike. Shqiptarët e din mirë kë duhet zgjedhin. Megjithatë ka thirrje për dialog. Ndërkombëtarët kërkojnë dialog, Soreka dje pati një thirrje të hapur, pati një përgjigje presidenti Republikës, por nëse do të rritet rrisnia ndërkombëtare dhe presidenti Republikës bën një tryezë dialogu, do të uleshit në tryezë me Ilir Metën president, me Lulzim Bashën përballë i kemi ftuar. Jo, në qovë se e organizon presidenti Edi Rama, do ullet me Metën në një tryez për dialog? Presidenti është në një proces, tashmë shkarkimi. 55 deputet ku vëndit Shqipëris. Po nuk është shkarkuar. Dhe dersa të shkarkuar, është president në gjitha autoritetit dhe shkarkuar, ne respektojmë si president Republikës, pa tjetër. Nëse shkarkuar. Po, pa tjetër, sepse jemi në proces, atash. Të hënën ne kemi një seancë të posaçme për ngritjen e komisionit hetimor për presidentin, pasi ka kaluar në komisionin e ligjeve në kuvend dhe procedura vazhdon siç e parashikon rregulloria e kuvendit. Pra do kalojnë komisionin hetimor, do vi raportin kuvend dhe pastaj votohet, se jo me 94. Pastaj kalon në gjykatë kushtetuese. Pra është një proces i tërë, ne nuk kemi ndërmend, as tani as kalojmë as shkelim procedurat. Por gjatë kësaj kohe thret ta zëm një tryezë dialogu e ftonë Edi Ramën. Do ulet Edi Rama me Ilir Metën? Ju e keni dëgjuar gjuhën e presidentit, ajo nuk është gjuha e presidentit, ajo nuk është gjuhë që të thret për dialog. Presidenti i Republikës nuk njeh zgjedhjet e 30 qershorit. Dakor, po për të gjetur një situatë për të dalë nga ky ngërç, nga ky labirint, në rast se ulet Edi Rama me Ilir Metën në rast se Ilir Meta, Lulzim Basha, Monika Kryemadhi dhe Sali Berisha njohin rezultatet e 30 qershorit ashtu si partnerët tan, ashtu si OSBE Odiri, ashtu si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Kolegji Zgjedhor, që është në fakt gjykata e zgjedhjeve, atëherë patjetër të njohin zgjedhjet dhe të vazhdojnë përpara. Ne e kemi theksuar gjithmonë që tryeza është ajo ku
bëhen diskutime. Jemi të gatshëm të ulemi për reformën zgjedhore, jemi të gatshëm të ulemi për standarde, për diskutimin e sistemit. Nuk ulen intervju me ta. Në qoftë se në këto situatë, në këto kushte që janë, në këto rrethana, ka dekretuar një datë tjetër zgjedhjes, por ne që i kemi ftuar në tryezë. Po po. Në asnjë moment ata nuk kanë nuk i kanë thirrur tryezës, i kanë thirrur rrugës. Dialog pa kushte, nuk mund të ketë dialog me kushte, ka thënë Rama. E zëm se tani presidenti Meta fton në një dialog pa kushte, të ulemi njërë, të flasim sy në sy, pas e gjejmë gjuhën. Do të flasim më patjetër, patjetër ne jemi shqiptar, nuk kemi luftë me njerëzit. Pranoni të uleni me presidentin pavarësisht. Me këdo në tryezë, mbi këto korniza kushtetuese. Por është e qartë që Lulzim Basha thret protestë të hënën. Pra nuk ka kuptuar asgjë nga ajo që i ka ndodhur, por pret trenin tjetër t'i vi për ball, tashmë. Pra pasi ka rënuar Partinë Demokratike nga gjithë shpresat e përfaqësimit, pasi tani është vetëm në rrugë dhe askund tjetër i përfaqësuar, pasi ka për ball pjesën e arsyeshme të asaj force politike, jam i sigurt. Madje edhe ata kryebashkiakët e djath kanë dyshimet e tyre mbi strategjinë. Sepse ajo strategji i kanë nxjerr tani në rrugë. Janë paknaqur ata, kanë informacionin që janë paknaqur. Po ata thonë nuk të dalim nga zyrat. Ata mendojnë se po nuk do dalin nga zyrat sepse nuk janë zgjedhjet tuaja, ajo se kanë nuk do me bashkë ndonjë konflikt. Nuk do respektojnë vendimin e gjykatës. Ju e disi merret e dini besoj se si merret mandati i kryebashkiakut. Pra, pasi bëhen zgjedhje, certifikohen, shkojnë gjykat, merr mandat. Pra, të refuzosh të respektosh vendimin e gjykatës, përballesh me ligjin. Pra, ta kanë ndërmend të dalin me çeta maleve, kanë ndërmend të jeni legal. Po, sepse ka një dekret presidenti, që zgjedhjet janë të dekretuara datën 30 tetor. Dekreti i presidentit nuk ka më asnjë lidhje, sepse dekreti i presidentit është konsideruar nul nga gjykata më e lartë që merret me zgjedhjet, kolegji zgjedhor. Ka ikë ajo histori, iku ai tren, mbaroi. Zgjedhjet u kryen në 30 qershor. Rezultatet janë ato që po certifikon KQZ-ja, raporti ose BE Odirit do flas mbi standardet e atyre zgjedhjeve dhe kaq. Mbaron historia, jepet nga gjykata mandati për kryebashkiakët dhe këta sigurisht nuk mund të rrinë në mënyrë të palishme në zyrat e kryetarit bashkisë. Të drejtën e tyre le të shkojnë, le ta gjejnë te Lulzim Basha. Ti shkojnë në zyrë, madje ti dëroj zyrën Lulzim Basha këtyre, edhe Xhelal Mziut, edhe Voltan Ademit e tjerëve kryebashkiak, sepse i ka marrë më qafë. Dakor, i kanë xhirë nga zyrat. Problemi i tyre se si e menaxhojnë ata, megjithatë ka një protestë opozita. Po janë kthyer në problem të Shqipërisë. Këta problemin e tyre nuk e zgjidhin brenda forcës tyre politike. Këta donin që problemi i tyre të ishte problemi kombëtar. Problemi i tyre ju favorizoi juve se me 24% të votave morët 61 bashki. Ne nuk e keni dëshiruar. 61 bashki keni gjithë pushtetet në dorë, si ndoshta edhe se doni kaq shumë pushtet, ndoshta ne nuk kemi dëshiruar në asnjë moment ju mos kemi përballë Partinë Demokratike, apo Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ne kemi kërkuar garë, ne jemi përgjigjur 30 qershorit, datës së zgjedhjeve. Ka qenë zgjedhja e tyre të dalin. Dhe madje ka qenë më shumë se kaq, ka qenë një tentativë për të destabilizuar Shqipërinë, kishin vënë bast, mbani mend, 6 muaj, kërcënuan qytetarët, ata që do dilin në votim, organizuan protesta të dhunshme, se që aktivizuan edhe ca demekt intelektual që i kërcënonin qytetarët që do t'i pengonin në përqendrat e votimit e mbani mend. Çudira. Nuk ishte kërcënim, ishte një mendim intelektual edhe unë ishte ajo ideja. Çudira. Unë nuk do votoj. Çudira. Megjithatë ato nuk ndodhin as i vend dhe dështuan me turp. Pse dështuan? Sigurisht nga vendosmëria, e qeverisë për të ruajtur rendin dhe është menaxhuar në mënyrë të shkëlqyer. Rendi për protestat, djegët e KZZ-së, djegët e shkollave, por patjetër, po patjetër që trysnia ndërkombëtare ishte vendimtare. Përfituroni ndryshe, përfituroni sikur mos të kishte pasur presion ndërkombëtar. Do t'i kishin djegur qendrat e votimit. Ne do kishim lënë nam ndërkombëtarisht. Jo kontrarisht. Jemi në një situatë sikur nuk pra dështuan, ndodhi. Pra dështuan. Qëllimi i tyre ishte të ndodhte, dhe nuk ndodhi. Nuk e realizuan. Nuk e realizuan. Qytetarët shkuan, por protestat do të vazhdojnë. Protestat do të vazhdojnë. Ju do të reflektoni përballë kësaj situate sepse është proteste opozitës. Është ajo vota e pavlefshme hedhur ndaj kandidatëve tuaj. Është ajo vota e munguar e elektoratit gri që nuk shkoi të votonte. Ata shqiptarë të cilët u mbyllën në shtëpi dhe nuk deshën as të votonin ju, as
as të mos votonin ju, as të ishin me ta. Pra ka një përgjegjësi për te opozitës, për te presidentit. Ne dhe kemi kjo filluar analizën që tani. Kjo përgjegjësi është tani e gjitha e projektuar tek ju se keni të gjitha pushtetet. Opozita është jashtë sistemit, ju jeni majoranca qeverisëse në nivel qendror, vendor, po shkarkuat dhe presidentit, morën gjithë vertikalin, edhe nuk e di ndoshta duhet ndryrën kushtetut të ndryshojmë edhe emrin e Republikës. Apo sistemi? Ne ndjejm peshën e kësaj përgjegjësie. Ndjejm si barë dhe nuk jemi triumfalist. As na gënjen mendja që me këtë pushtet mund të kalërojmë deri në fund. S'bëhet fjalë. Ne kemi nisur që tani të bëjmë analizë. Pra, Partia Socialiste dhe kjo majorancë, e cila ja doli me sukses të organizoj zgjedhje, të fitoj bashkit e me radhë, ka nisur analizën. Partit të cilat shkaktuan këtë krizë dhe dështuan me turp, nuk u shkon mendja ende të analizojnë. Ne e dim që ka qytetarë që s'kan dashur të votojnë ne, pa tjetër. Shumë qytete, ka patur zgjedhje? Jo, sepse janë braktisur. Ne e dim që ka qytetarë të zhgënyer nga politika, sepse retorika politike ka qenë aq e ashpër dhe polarizimi kaq ekstrem, sa i ka larguar nga medani politik. E mbani do të gjithë të pushtet, 61 bashki vetëm, diçka vetëm. Prandaj ne do analizojmë çdo bashki, përqindjet e votusve, sa na kanë votuar, si jemi. Mendoni për qindjet parakoshme, në mënyrë që edhe opozita aty në sistem, edhe të ketë një garë të hapur, dhe të afrohet data e zgjedhjeve. Asë mendojmë, asë mendojmë zgjedhjet e parakoshme, asë mendojmë që janë zgjidhje zgjedhjet e parakoshme, sepse në rast se do mendonim për zgjedhjet parakoshme, atëherë do binim dakord me teorinë që çdo opozitë e marr mund të marrosë një vend të tërë. Pra, opozita mund të dalë në rrugë, mund të kërcënojë që të djeg kutitë e votimit dhe të hedh nerë të drejtën kushtetuese të qytetarëve për të votuar, dhe qeveria të ngrerë duart lartë dhe të dorëzohet. Po ku jemi këtu ne? Në kuadër të kësaj analize, dakord. Jemi përballë Haxhiqamilit me kollare. Jo, në kuadër të kësaj analize që thoni keni nisur brenda vetes, ka patur një debat nxehtë mes zotit Ruçi dhe zotit Balla dhe përfaqësuesve të tjerë të grupit parlamentar socialistë, kryesisht tuaj, për zvaritje të emrave dhe të zvaritje që ka sjell vonesë në ngritjen e organeve të reja të drejtësisë. Kam parasysh disa emra që duhet kalonin përmes jush, është publikuar në rrjetet sociale një lloj debati që ka pasur me zotin Ruçi dhe përfaqësuesve të tjerë. Ka debat sepse të gjitha detyrat që ne kemi patur si majorancë për të propozuar emrat janë bërë në afat dhe në kohë. Madje ne kemi qenë shtys që procesi të ecë më shpejt sepse jemi të parët të interesuar që e gjithë struktura e drejtësisë së re të vjet në funksion. Kemi përgjegjësi për ballë partnerëve tanë Bashkimit Evropian? Jo, nuk ka asnjë debat. Nuk ka patur. Jo, asnjë debat. Për çështjen e bildit, për përgjimet ku janë të përfshirë disa përfaqësues Partisë Socialiste, do të ketë reflektim me aq sa është publikuar. Pavarësisht se dosja është në hetim, është në proces etj etj. Me aq sa është publikuar, me ato që ju keni dëgjuar apo edhe më tej, nëse do të ishit ndoshta mund të keni burime të tjera informacioni ose nëse s'keni me aq sa ka publikuar Bildi, do të ketë një analizë për personat e përfshirë në përgjime? Tani ne nuk as i bëjmë gjyqin kujt në Partinë Socialiste, por as mbrojmë kënd kur është përpara gjykatës edhe prokurorisë. Dhe besojmë në institucionet e drejtësisë, e kemi dhënë këtë me prova. E kemi provuar në Partinë Socialiste. Sa herë që një profesor i lartë i Partisë Socialiste ka qenë përballë akuzës, e kemi zhveshur nga pushteti në mënyrë që të mund të përballet si qytetar i lirë me drejtësinë. Forca tjetër politike as e mendon se mbante në detyrë drejtorin e përgjithshëm tatimeve në arrest shtëpie. Pra ishte drejtori i përgjithshëm tatimeve dhe ishte në arrest, sepse nuk e lëshonte nga akuma. I lëm ata. Nuk i lëm ata se janë të njëjtët. Po të kishim ata, ne s'keni punë me ata, janë jashtë sistemit. Si s'kemi punë me ata, ata janë konkurrentët që ne kemi përballë. Ne nuk, më fal, nuk kemi përballë Abraham Lincolnin dhe Margaret Thatcher. Keni kujtim gjuzin në parlament? Ne këta kemi përballë zonja Milori. Keni kujtim gjuzin në parlament dhe Jorida Tabakun jashtë parlamentit. Kur ju intereson zonjën Tabakun jashtë parlamentit apo doli me këmbët e saj? Një sekond.
kur ju intereson i referoheni nuk janë në sistem, kurse ju intereson janë në sistem. Unë po ju them, nuk janë më në sistem, ikën. Janë qytetarë të lirë, dalin protestojnë. Por ata janë partia që në 2021 shpresojmë të futen në zgjedhje apo do dalin nga sistemi dhe në 2021 se kanë dalë me një teori tani që qytetarët që nuk shkuan të votojnë janë mbështetësit tanë. Pra ne kemi 8% elektoratit. Është një soj, sikur një parti fantazm, të regjistrohej si subjekt zgjedhor dhe 50% apo 60% e qytetarëve që normalisht nuk shkojnë për të votuar në zgjedhje lokale, ata t'i shpallin mbështetës tyre. Pra, këta po funksionojnë me mungesë, këta nuk funksionojnë më me prezencë, këta mungesa e tyre është prezenca e tyre, dhe prezenca e tyre është mungesa e tyre. Tani, këta do t'i kthehen prezencës, apo do vazhdojnë të jenë në mungesë? Vendin në tryezën e reformës zgjedhore, këta vendin e kanë. Ua kemi krijuar atë karrike. Në rolin e vëzhgusit, po me të drejta të plota. Atë të njëjtët persona që kanë qenë në listat e tyre janë tani deputet, apo jo, deputetët kanë dalë nga listat e tyre dhe i takon atyre ti kanë përfaqësuesit. Gjithsesi, vërtet është dhe mbajnë përgjegjësi ata për atë që kanë bërë, mbajnë përgjegjësi. Tani se është zoti Gjusi brenda dhe nuk është zoti Noka tani. Dakor, e kishim këtu që mos të largohemi. Do merreni ju me njerëzit e përfshirë? Nuk është një humbje madhe, me thënë drejtën. Në qoftë se do të merreni me njerëz të përfshirë dhe përgjimet e bildit të kjo analiza që do bëni në këtë muaj, do të merret edhe kjo duke u marrë? Të gjitha analizat, jemi vetë kritik. E kuptojmë që në Shqipëri ka ende probleme me votën. Dhe ndërgjegja jonë shkon deri aty sa të kërkojmë edhe penalitete më të rënda për shitblerjen e votës, kërkojmë penalitete më të rënda edhe për favorizime dhe administratën në kontrol të imtësishëm për të mos përfshirë në fushat, tjera, por kjo bëhet me sistem, kjo nuk është çështje vullneti, bëhet me drejtësi, pra një drejtësi që funksionon dhe çon deri në fundetimet, dhe bëhet me një sistem me ndryshime në kodin zgjedhor, me reformën zgjedhore, si që kanë kërkuar ose bëjë odirin, pas të rekomandimeve tyre, ne kemi draftin, kërkojmë draftin e tyre, ma di e kemi shkuar më tej, u kemi thënë, sillen ju draftin, dhe nërse ose bëjëja të jetë dakord, sepse të jetë si pas standarteve, nëse ata kërkojmë largimin e kryetarit Komisionit Reformës Zgjedhore, që është zoti Gjiknuri, do të apranoni? Po tani, e gjithë teoria e tyre është ikë. Pra rama ikë. Po dakord, në qofë se ngrënë këtë, po. Tiki ky e tiki a i, tani këta do sjellin në një në këtë tryez, apo vetëm do kërkojnë tikin? Po ullët në tryezën e thritur nga presidenti, në base mund t'ja bëni këtë pyetje, t'ja ju japin përgjigje, unë po them, nëse do kërkojnë largimin e zotit Gjiknurit. Presidenti i ka shpallur luft partnerve tanë, i ka shpallur luft ambasadorve, ambasadori ose bëje Odirit është armik, ambasadori bëje ka ca pyetje për t'u përgjigjur, si në prokurori. Këta të tjerët, këtë ju në Hane, Mogherinit, gjithë janë komunistë, tani ne si kuvëndi Shqipërisë duhet të mbajmë një qëndrimi këtë, nuk përfajson presidenti vullnetin e sovranit këtu në këtë vënd. Është republik parlamentare. Dhe kuvëndi Shqipërisë duhet mbajë një qëndrim, adi u mendoj se duhet mbajë një rezolut mbi qëndrimet e presidentit në mënyrë që të qartësoj që ato që thotë presidenti nuk janë fakt. Dakor, është qëndrimi juaj dhe si që thash është gjykata kushtetuese që jep verdiktin përfundimtar. Megjithatë, nëse opozita jashtë parlamentit nuk pranon të ullet në tryezën e reformës zgjedhore, do të bëni këtë reform që është kërkesa numër një e faktorit ndërkombëtar, procesi integrimit, kodi zgjedhore, tjerë tjerë, do të bëni këtë reform me opozitën ekzistuese në parlament? Pa tjetër, reforma zgjedhore duhet bërë, ne i bëjmë thirrje opozitës jashtë parlamentare, që të bëhet pjesë, ma dje sjellë draft dhe sugjeroj, po tani ne nuk mund të mbetemi pengi disa individve katër copë që duan të pengojnë procesin e integrimit. Dakor, keni patur përballje në rrjetet sociale edhe me përfaqësues Lëvizje Socialiste për Integrim, kanë parasysh zonjën Nora Male, ka qenë edhe mësuesja juaj dikur. Unë nuk kam patur asnjë përballje, ata kanë patur një përballje me mua. Ndoshta unë jam përgjigjur vetëm presidentit të Republikës. Me të tjerët. Ndoj një koment për këto përgjigje kundër përgjigje ju referohen, jeni gjithmonë me zysh në orën
kam një marrëdhënie të mirë, e di që ja kanë dhënë zyshnorës për ta shkruar, nuk e ka bërë me gjizemër, se zyshnora e di se që në zënë se kam qënë unë të Qemal Stafa dhe... Ju ka dhënë letërsi? Besoj se e kam bërë krenare. Ju ka dhënë letërsi? Ka qënë në drejtoreshë shkollës. Aha, kur ju keni qënë në zënë se të Qemal Stafa, të gjimnazi? Te në vitët dytë, pasë e unë kam fituar një bursë për të studuar në një kolegjë ndërkomtarë. Zyshnora e di mirë se nga ato kompeticionet, olimpiadat e derit e konkurset e poezisë më qonë të mua si përfajsuse. Që nuk besoj se është gënyër shumë. Dekord, po tani është dinamike jeta edhe ka ndryshuar raportet. Pa tjetër që presidenti Republikës ka një vënd të veçantë në zemrat e tyre, kështu që nuk mund të zëmat vënd. Ju vazhdoni edhe jo vetëm rrjetet sociale të jeni të ngjallni pak polemik me çfarë do të gjë që thoni me gjitha të pyetja e fundit. Të hënën, në orën 18, ju keni një seancë parlamentare për ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit, në orën 20 ka një protestë opozitat, fillon përsëri stina e protestave. Sa mund të vazhdoj kjo situatë, sa mund të vazhdoj kjo krizë politike, që po shndrohet edhe në krizë sociale dhe në krizë qytetarve, turistët më paken, njerëzit duan të bëjnë pushime, por nuk e din. Pra, ka një situatë jo normaliteti në këtë vënd? Ska më ko për kriza, nuk ka më ko për tensione, dhe këto janë të gjitha përpjekjet kota e të shpëruar. Ne duhet i kthehemi dialogut politik, ne duhet i themi institucioneve, ne urojmë që opozita të shëndoshet, opozita jashtë parlamentare, dhe të filloj të organizohet, të filloj të ngrerë një alternativ, të bëhet sa më frymëzuese dhe i urojmë më të mirën. Urojmë që të ullet në tryeza me ne, ne nuk kemi armiq, ne duam të mirën e Shqipërisë, të gjithë bashkë, duam që në tetor Shqipëria të qelë negociatat, nëse e kanë seriosisht, që duam të shërbejnë këti vëndi, t'i kthehen arsyes, t'i kthehen institucioneve. Dora jonë është gjithmonë e shtrirë. Ju falenderoj shumë, zonja Spiropali, për gjithë opinionet që datë në studion tonë. Isha me zonjën Elisa Spiropali, është ministre e shtetit për marrëdhënien me parlamentin, natyrisht deputete Partisë Socialiste. Kalojmë një hapësirë publicitar për të vazhduar me tëra zhvillime.